Zonja dhe zotrimi, mbrëma 4 persona mbetën të vrarë sot në Durrës dhe në Lezhë në 2 ngjarje të ndryshme. Kol Murani, rapsod i njohur në zonë, dhe Preng Simoni, rreth 60 vjeç, u gjetën të vrarë me armë zjarri në periferi të Lezhës, ndërsa në Shënblash u ekzekutuan duke ecur me makinën e tyre 2 vëllezërit Viktor dhe Besmir Haxhia, njëri prej tyre avokat. Në Shqipëri sot u regjistruan 10 raste të reja me COVID-19, ndërsa shefja e shërbimit infektiv në ISHP Silva Bino analizon për Top Channel luhatjen e kurbës. Zonja Bino thotë se për momentin jemi larg vendimit për hapjen e shkollave, ndërsa thekson se Shqipëria nuk është pjesë e asnjë studimi për vaksinë. Nga sot u zgjat me 2 orë fasha e lëvizjes në të gjithë vendin, ndërsa nis lehtësimi masave në zonat e gjelbërta. Të paktën 17 biznese rinisën aktivitetin sot pas një izolimi të gjatë dhe më së 27.000 persona u rikthyen në vendin e punës, por kishte edhe nga ata që nuk i ngritën qepenët. Pensionistët në zonat e gjelbërta lejohet të dalin deri në orën 8:30 minuta të mëngjesit. Buzliqenit po Gradecit ishin të shumtë ata që sot ju rikthyen shëtitjes, por ky lehtësim në zonat e shpallura të gjelbërta u keq kuptua kryesisht në Tiranë, ku të moshuarit thyen izolim. Katër persona mbetën të vrarë sot në Durrës dhe në Lezhë në 2 ngjarje të ndryshme. Kol Murani, rapsod i njohur në zonë, dhe Preng Simoni, rreth 60 vjeç, u gjetën të vrarë me armë zjarri në periferi të Lezhës, ndërsa në Shënblash u ekzekutuan duke ecur me makinën e tyre 2 vëllezërit Viktor dhe Besmir Haxhia, njëri prej tyre ishte avokat. Do të shkojmë së pari në Durrës me gazetarin Andi Bora për atentatin e 2 vëllezërve. Andit, përshëndes, çfarë ke mundur të mësosh më tepër në lidhje me këtë ngjarje? Mirëmbrëma, i lirë, të përshëndes edhe unë. Viktimat janë qelluar me breshëria automatiku dhe kanë mbetur të vdekur brenda një automjeti tip Volkswagen Golf me targa AA 716 ZZ pranë tregut të makinave në shena Vlash të Durrësit. Viktimat janë vëllezërit Besmir dhe Viktor Haxhia me banim në Durrës dhe me origjinë nga Puka, dhe kanë qenë duke lëvizur me automjet në momentin që janë qelluar me breshëri dhe janë ekzekutuar nga persona ende të paidentifikuar. Operatori ynë në Çushllari mund të na ndihmojë me pamjet e vendngjarjes në këto momente, siç mund të shihet kemi forca të shumta të policisë, ndërta Ardi Veliu dhe Gjovalin Loka. Ndërkaq viktimat u gjetën përkatësisht në vendet e drejtuesve të mjetit dhe pasagjerit, po zbogje të shumta tashmë janë ngritur në hyrje-daljet e qytetit të Durrësit, po ashtu edhe në zonën e Fushkrujës. Siç mund të shihet në pamjet e vendngjarjes, operatori ynë në Çushllari mund të na ndihmojë. Kemi edhe kamera të vendosura në disa shtylla të bizneseve të makinave që janë në shitje, të cilat do të ndihmojnë pra grupin hetimor dhe policinë për të zbardhur më tek këtë ngjarje, pra dhe në cilin drejtim kanë ikur ekzekutorët e 2 vëllezërve. Ndërkaq në mbështetje të policisë së Durrësit kanë bërritur edhe forcat e Reneas dhe FNSH-s nga Tirana dhe po vijojnë kontrolle për gjetjen e autorëve dhe po bëhet pra kreja e zonës, ndërkaq janë shoqëruar po ashtu edhe banorë të zonës të cilët mund të kenë ndjeni mbi këtë ngjarje, pra ku mbetën të vdekur gjatë një ekzekutimi mafioz 2 vëllezërit. Në cilat pista po hetohet, Andi? Janë disa pista ku grupi hetimor është përqendruar, po paraprakisht pista kryesore e hetimit është ajo e larjes së sapeve për shkak të një borxhi dhe një konflikti pra që lidhet me shlyerjen e borxheve. Burime nga grupi hetimor i lirë bën me dije se automjeti viktimave të cilët kishin aktivitet në zonën e tregut të makinave, pra BV Auto, është ndjekur nga mjeti i autorëve që më pas e kanë qelluar duke i lënë të 2 vëllezërit të vdekur. Ndërkaq njëri nga vëllezërit Viktor Haxhia, pra që tashmë është viktimë e këtij atentati, që nga nëntori 2019 kishte marrë dhe licencën avokatisë pas përfundimit të studimeve në Universitetin e Durrësit, po dhe së bashku me vllajën e tij Besmir Haxhia ata kishin një aktivitet të dhënies makinave me qira të quajtur BV Auto. Dhe pra kjo është gjendja në këto momente, siç mund të shihet pas meje.
vijojnë ende që grupi hetimor të merret me ngjarjen të zbulojë se cilat kanë qenë shkaqet dhe rrethanat e këtij ekzekutimi, pra dhe këtij atentati mafioz ku mbetën të vdekur dy vëllezrit. Pak momente më parë është marrë dhe automjeti tip Golf ku mbetën pra të vrarë dy vëllezrit nga karrotresi. Ilir Andi, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Pak përpara atentatit në Durrës u njoftua për dy viktima në Lezhë. Kol Murani, rapsod i njohur në zonë, dhe Preng Simoni, rreth 60 vjeç, u gjetën të vrarë me armë zjarri në një zonë të periferisë. Dy persona u gjetën të vdekur në Lezhë në një zonë të pabanueshme. Policia konfirmoi zyrtarisht se vdekja e tyre ka ardhur si pasojë e plagëve të rënda të marra nga armët e zjarrit. Emri i viktimave u bë ditur më vonë pasi edhe u identifikuan nga familjarët e tyre në morg. Ata janë Kol Murani, rapsodi i njohur në zonë, dhe Preng Simoni, rreth 60 vjeç. Familjarët konfirmojnë gjithashtu se të dy personat kanë dalë herët në mëngjesin e së hënës bashk. Trupat janë gjetur nga djali i njërit prej viktimave në zonën Lajme vjetër të Lezhës, një zonë e thellë malore ku ka mungesë të infrastrukturës rrugore dhe si e tillë ka pak lëvizje. Policia i nisi hetime duke marrë në pyetje fillimisht të afërmit si persona që mund t'japin të dhëna mbi këtë vrasje të dyfisht. Ata nuk njihen si persona problematik në zonë, ndaj edhe grupi hetimor ka shumë të paqarta në lidhje me vrasjen. Hetimi fillestar lidhet me faktin nëse të shtënat me armë kanë ndodhur mes dy viktimave apo ka patur ndonjë autor tjetër të mundshëm që i ka ekzekutuar të dy. Sipas organeve hetimore, do të pritet ekspertiza balistike e armës së përdorur në vendin e ngjarjes, si dhe kthyrja e provave të tjera rrethanore të gjendura pranë vendit ku ndodhi krimi. Ministri e Shëndetësisë konfirmoi sot 10 raste pozitive me COVID-19 në 24 orët e fundit, nga të cilat 9 në Tiranë, shumica kontakte familjare të personave të prekur më herët dhe një rast i ri në Shkodër. Ndërkohë numri të shëruarve ka shkuar në 422 ose 57.3% e të infektuarve në vend. 10 raste pozitiv me COVID-19 janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit, duke e çuar në total numrin e të infektuarve në vendin tonë në 736, që nga data 8 mars, kur u deklarua zyrtarisht rasti i parë i prekur me COVID-19 në Shqipëri. Por nga kjo shifër, më shumë se gjysma e tyre presupozohen të shëruar tashmë dhe vetëm 286 janë ata që po e vuajnë aktualisht COVID-19. Deri në këtë momente, në Shqipëri, në total janë testuar 7.491 persona të dyshuar si të infektuar ose si të sëmurë. Dhe nga këta persona, pozitiv në total, në Shqipëri kanë rezultuar 736 raste. Gjatë këtyre 24 orëve, listës së të shëruarve janë shtuar edhe 12 pacientë të tjerë, duke çuar numrin e përgjithshëm të shëruarve në 422 ose në 57.3% të numrit të gjithë infektuarve. Deri në sot, 28 pacientë kanë humbur betejën e tyre me sëmundjen COVID-19, pavarësisht kujdesit dhe përpjekjeve të jashtëzakonshme të stafit mjekësor të asistuar në këtë luftë. COVID-19 në Shqipëri nuk ka prekur shumë persona, dhe ata që i ka prekur nuk kanë manifestuar të gjithë simptomat të rënda. E përveç problemeve shëndetësore që kanë patur ata që janë prekur, kanë përjetuar shumë stres e angst, dhe po kështu edhe qytetarët e cilët nuk janë prekur. Këto 2 javë janë testim për të gjithë popullatën, nëse do të kemi raste të shtuara. Dhe për të mos e patur këtë stres, në mënyrë që të mos kthehemi në pikën fillestare, duhet të përdorim maskën, sa herë që dalim për të marrë shërbime. Tashmë, maska duhet të jetë pjesë e jona. Shefja e shërbimit infektiv në ISHP, Silva Bino, analizon në një intervistë për Top Channel luhatjet e kurbës dhe shpjegon se si bëhet gjurmimi. Zonja Bino thot po ashtu se për momentin jemi ende larg vendimit për hapjen e shkollave, ndërsa thekson se Shqipëria nuk është pjesë e asnjë studimi për vaksinën. Le të ndjekim intervistën që i bëri Alma Demiraj. Zonja Bino, si vlerëson ju situatën e COVID-19 në vendin tonë, kur ne kemi një kurbë me luhatje të theksuara? Para 2 ditësh kemi patur 34 raste, një ditë më pas kemi patur 14 raste dhe gjatë 24 orëve të fundit 10 raste. Çfarë po ndodh në Shqipëri? Në vendin tonë nuk ka pasur transmetim të gjerë komunitar, por kemi transmetim të grupimeve, midis grupeve të ndryshme. Dhe kjo ka bërë që ne të kemi këtë kurbë me luhatje, e cila lidhet dhe me shpërthimet që ne identifikojmë. Aktualisht, kjo rritje e datës 34 lidhet kryesisht me krujën,
apo me shpërthimet që ne kemi pasur në 2 fasoneri në Kruj, dhe pikërisht aty jemi duke bërë edhe një hetim të hollësishëm dhe duke rritur numrin e marrjes së tamponeve, të mostrave për ta vënë situatën sa më tepër në kontroll, duke pasur një bashkëpunim shumë të mirë edhe me mjekun e familjes. Qeveria ka ndërmarrë disa masa lehtësuese, por në fakt a duhet ne të kryejmë më shumë testime? Natyrisht ne duhet të kryejmë më shumë testime, dhe ne po i rrisim numrin e testimeve, por gjithashtu testimi nuk është një qëllim në vetvete, siç e kam thënë edhe herë tjetër, është e rëndësishme që të zbatojmë të gjitha masat. Pra, nëse personat janë të identifikuar me Covid dhe nuk kanë shenje, janë asimptomatik pra kontakte, ata duhet të qëndrojnë 14 ditë brenda, duhet të ruajmë atë distancën, tregjet janë hapur sot, unë kam lëvizur vetë në rrugë dhe kam parë që njerëzit shtyheshin drejt njëri tjetrit, gjë e cila lehtëson transmetimin e infeksionit dhe gjithë këtë punë të bërë hedh poshtë. Po për sa i përket gjurmueshmërisë, si tamponohen persona që kanë kontakt me një rast të prekur? Gjurmimi i rasteve është pjesë e hetimit epidemiologjik. Pra, kur identifikohet një rast, ne bëjmë identifikimin e rastit. Dhe menjëherë, pa pritur përgjigjen e tamponit, ne identifikojmë kontaktet e tij, të cilët janë kontaktet të afërta, dhe natyrisht prioritizohen edhe personat të cilët mund të bëjnë sëmundje të rënda nga Covid, siç janë persona me sëmundje të tjera. Me këto lehtësime që janë ndërmarrë, a jemi duke shkuar ne drejt hapjes së shkollave, zonja Bino? Pavarësisht sepse shumë vende në botë i kanë hapur, institucionet duhet të plotësojnë një kusht që të paktën të kenë shumë pak fëmijë, deri 5 fëmijë në klasë. Dhe kjo mendoj që është një gjë e pamundur për ne, pavarësisht se fëmijët nuk bëjnë forma të rënda të sëmundjes, janë asimptomatik, por i mund të bëhen për hapës të sëmundjes. Pra ju thoni se jemi shumë larg hapjes së shkollave, apo jo? Për momentin po. Zonja Bino, a është Shqipëria pjesë e disa studimeve që janë marrë nga organizma të ndryshëm shëndetësor dhe universitete për të bërë vaksinën ndaj Covid-19-s? Organizata Botërore e Shëndetësisë nuk ka asnjë lloj nisme në lidhje me vaksina. As edhe një lloj nisme. Këto nisma janë ndërmarrë nga universitete apo qendra shëndetësore në vendet apo kompani në vende të ndryshme të botës dhe ne nuk kemi asnjë lidhje me këtë. Pra ne nuk kemi asnjë lidhje në lidhje me përdorimin e vaksinave, të cilat janë akoma në një fazë të përgatitjes. Pra, absolutisht jo. Ky është Top Channel. Nga sot u zgjat me 2 orë fasha e lëvizjes në gjithë vendin. Të paktën 17 biznese rinisën aktivitetin pas një izolimi të gjatë dhe më se 27.000 persona u rikthyen në vendin e punës. Në një prej bizneseve që rinisi punën ishte Klodian Zhivani. Pas rreth një muaj e gjysmë, këtë të hënë Romina Xheluci hapi për herë të parë dyqanin e saj të luleve. Presojmë të vazhdojmë me hapat të mirë, sepse mas një muaj e sa karantinë, çdo gjë është e nalën, njerëzit nuk është se lëvizin shumë, nuk është se ja kanë idenë që dyqanet e luleve tashmë me sot janë të hapura, kështu që presojmë për mirë. Të dhurosh lule do të thotë të tregosh respekt, dashuri dhe vlerësim për të tjerët, dhe në këto ditë të vështira për shkak të koronavirusit nuk kanë munguar kërkesat, por ka qenë e pamundur të ofrohet ky shërbim. Ka pasur kërkesa pa fund, edhe ti thuash jo klientëve është mjaft e vështirë, kështu që jemi mënu të lajmërojmë për ditë se si do të vazhdojnë kjo punë, duke bë update edhe me lajme që ka dhjetor dhe qeveria, sepse ndryshe s'kemi pasi të veprojmë. Romina thotë se gjatë kësaj periudhe që biznesi ishte mbyllur, ajo ka përfituar nga paketa e ndihmës së qeverisë. Po, kemi apliku, është miratu dhe ka funksionuar shumë mirë. Deri më sot, dëmi shkaktuar ka qenë i madh për shkak se lulet janë tharë, por shpresohet se me hapjen e disa sektorëve të punësimit dhe lehtësimin e lëvizjeve tek qytetarët, edhe biznesi i tregtimit të luleve të rikthehet ngadalë normalitetit. Por si ishte kjo ditë e parë e lehtësimit të lëvizjes në zonat e cilësuara të gjelbërta, ku nuk ka munguar dhe shkelja e rregullave. Le të ndjekim raportin e gazetarëve tanë në përrethe.
Qindra qytetar kanë mbushur sot rrugët e qytetit të Gjirokastës, nuk janë vetëm banorë të qytetit, por edhe banorë të rrethinave që kanë përfituar nga kjo liri për të ardhur në qytet e për të kryer shërbimet të cilat i kishin të pezulluara prej kohësh. Unë vajta në qik nga banga, vajta do marrë në qik ilacet edhe vajta në qik latë të kasapët edhe do ikin ashtë. Familja ka nevojë vjesë, ka dhe për të përtënën, ka dhe për të veshur, ka dhe për të fjetur. Sot po për qef do, me thënë doja të takoja disa shok. Shitësit ambulant ishin ndër të parët që dolën në rrugë të mëngjes, por ata thonë se kjo nuk është një ditë blerjesh. Nuk ishte, ë? Po s'ka para. Unë vajta 2 muaj që në shumë. Ja s'interesohet njëri fare, se kam mëndjen njëri fare për gazetë. Përse e kanë mëndjen sot? Vetëm për të dalë. Policia duket se ka të pamundur që të kontrolloj grumbullimin e më shumë se 2 personave. Njerëzit kanë nxituar sot të takojnë të afërmit, të shkëmbejnë biseda mes tyre dhe t'i gëzojnë kësaj dite pranvere pas një kohe kaq të gjatë izolimi. Librazhdi e prenjasi janë 2 bashki të gjelbra të qarkut të Elbasanit. Prej kësaj të hëne, në këto 2 bashki, lëvizja është lehtësuar, por me rregullat të përcaktuara. Rregullat të cilat duket se nuk janë kuptuar ose nuk po zbatohen siç duhet. Nga do të shesyri grumbullime me më shumë se 2 persona dhe pensionistë të cilët e kanë kaluar orarin e tyre të përcaktuar, 6 të mëngjesit me 8:30. Jua nuk duhet kishit shkuar brenda tani që ka kaluar ora 8:30? Po tani në 8:30 me zë unë ngritëm. Po, ide e mirë është, po prapë sot kanë dalë shumë. Kanë dalë me nana. Po kënaqesh? Po paka shumë jetë sot për shembull, pavarësisht se është ditë tregu, po shkele. Nuk kam problemet, po unë më kanë thënë që e kemi çdo ditë në pensionistët në 5:30. Mas dite. Në fakt pensionistët 6 me 8:30. Falë. Ndërkohë që rregullat janë të përcaktuara për lëvizjet brenda në qytet, jashtë qytetit ndalimet janë më strikte. Banorët e Librazhdit dhe të Prenjasit mund të lëvizin lirisht deri në orën 17:30 mes tyre, por edhe në bashkinë e Pogradecit. Edhe kjo e përcaktuar si një zonë e gjelbër, por nuk mund të lëvizin në drejtim të Korçës, Elbasanit apo Tiranës. Edhe Divjaka është shpallur zonë e gjelbër me risk të ulët. Sot dolën edhe qytetarët në rrugë, edhe pse në këtë bashki puna e bujqve nuk është ndalur asnjëherë, por në Divjak vazhdon ndalja në grupe në Breg të Detit dhe në parkun kombëtar Divjak Karavasta. Se dhe situata këtu është, në thënë drejtën e pasur, nuk ka asnjë rast me Covid-19. Do zbatojmë ato për hir për të ruajtur veten, jo. Më shumë për ato që thuhen, më shumë për të ruajtur. Dhe çdo gjë rregull. Jemi shumë të kënaqur, domethënë që na u dhan këto masa dhe Po jo, pyesin ikin nuk është ajo lëvizja që ka qenë. Vazhdojmë punën. Koronavirusi më lirshëm në lëviz. Po, diskutohet jemi më të lirshëm. Pensionistët në zonat e gjelbra lejohet të dalin deri në orën 8:30 minutat mëngjesit. Buzliqenit Pogradecit ishin të shumtë ata që sot ju rikthyen shëtitjes. Le të ndjekim Dorjela Çulen. Pensionistët e Pogradecit, një prej zonave të gjelbërta të kësaj pandemie, ishin të parët që u rikthyen rutinës së tyre dhe nxituan të shijojnë shëtitjet buzliqenit. Ecjet e gjata në krah të liçenit të Ohrit apo qëndrimi në stola për të pushuar ata e ndërprem prej ditëve të para të marsit kur u mbyllën në shtëpitë e tyre. E për ata që kanë gjetë jetën që e shijojnë liçenin e Pogradecit, kjo ishte tepër e vështirë. Disa këtë bukuri natyrore e shijuan nga dritaret e balkonet, pamundur t'i afrohen, ndërsa të tjerëve thjesht u duhej durim, pa e ditur ditën se kur do të mund të riktheheshin buzët i. Ka qenë e vështirë, po dhe e bukur se braseve dhe gjithë familja, gjithë shtëpi. Kënaqeshim, veshëm për bukuri. Ishte munguar shëtitja buzliqe? Shumë, se ne Pogradectarët e kemi dhe traditë që dalim në mëngjes, sidomos në prejshtë, shkon ora 6 deri në orën 8 ne të bëjmë shëtitje. Jemi të lirë, dalim me ato urdhrat e qeverisë. Si do ta shijonit lirin tuaj të këtij mëngjesi? Lirin dola për të bërë pazar në atë parë, se duan ato, jam i gjithë gruan në shtëpi. Ilaçe, ca ilaçe kam për të marrë. Një kënaqësi është që dalim, se kemi mbi 50 ditë që jemi të bllokuar brenda. Një kënaqësi, inshallah, largohet edhe për të gjithë. Ç'është e mira që të flasim drejt, se do zbatojmë edhe encikligjet e shtetit që janë në fuqi.
Kur që në momente që dëgjojmë që është lirë, për sot për shembull, dalim nga ora 9 deri nga ora 5. Po nuk ishte mundur që mosha ime nuk mundet të rritem më 5, po marrin cikajin pasë, shkoj në shtëpi. E ndërsa për shumë prej nesh duhet ende durim dhe qëndrimi në shtëpi është i detyruar, po gredecarët janë ndër të parët banorë të Shqipërisë që mund të shijojnë nga afër bukuritë natyrore, liçenin me ujin e pastër, malet që ngrihen në të dyja anët dhe gjelbërimin përreth. Por ky lehtësim në zonat e shpallura të gjelbra u keq kuptua kryesisht këtu në Tiranë, ku të moshuarit thyen izolimin e gjatë ditës sotme. Kishte nga ata që kishin dalë për pazar, shëtitje edhe pa maska madje. Le të ndjekim si do relagjonin. Tirana nuk bën pjesë në zonën e gjelbër, pjesë e atyre qyteteve ku sipas qeverisë masat janë më lehtësuese. Megjithatë, duket se shumë persona nuk e kanë kuptuar mirë këtë njoftim, duke qenë se këtë të hënë të gjithë kanë thyer karantinën në kryeqytet. Duke neglizhuar çdo këshill që është bërë gjatë gjithë kësaj periudhe të koronavirusit në Shqipëri, rrugët e kryeqytetit sot më shumë se kur javët e fundit u pushtuan nga qytetarë të cilët duket se rregullat i kanë harruar ose janë lodhur me to. Përdorimi i maskave bëhet vetëm nga një pjesë e vogël e tyre, ndërsa mbetet mision i vështirë të gjesh qytetar me doreza në rrugët e Tiranës. Shqetësues është dhe fakti se si distanca me njëri tjetrin nuk ruhet, as nga të rinjt e as nga më të moshuarit, të cilët janë keq kuptuar me njoftimin dhe mendojnë se masat janë lehtësuar. Kisha nevojë të dilje pak sot? Kisha nevojë sa ta pranë. Je mërzitur në shtëpi? Shumë. Jam mërzitur pak, po. Po mirë gjyshi, pse nuk e vë maskën? Kam maska, unë 80 vjeç, unë jetoj vetëm. Lejohet sot të dilni? Si? Lejohet sot? Po më dem pesë gjys. Po tani ka fituar para një ore. Sepse Tirana nuk është pjesë në zonën e gjelbër. Tiranës nuk i lejohet. 2 orë në lejohet. Bëjmë pazar, ana ka thënë që 2 orë, bëjmë pazar bëjmë këto. Po maskën pse nuk e vini? Vetë ta vetë ashi. Ja dhe shikosh. E hoqja se na myti, urdhë. Ja kush maska. Mosha jonë, dhe unë jam tash 69 vjeç. Ne vetë tash e na kap e sa kap. Si dieta e punë, atjon. Ne që bër vaksinan kontra komunizmit 4 qop kam bërë unë. Tash ajo vaksinë do shandikoste, mua do më kishë kapur. Ke frikë? Jo s'kam frikë fare, se nuk më kap. Se s'kam smundje tjetër, t'kem smundje tjetër, po që kjo zotit nga dhe... Patë shëndet. Falenderit. Ky është Top Channel. Sot ishte dita e pare rihapjes së gjykatave që zhvilluan çështjet më urgjente. Le të ndjekim Anila Hoxhën. Siç u njoftua nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, drejtësia u kthye pjesërisht në detyrë, por do të vazhdojnë të qëndrojnë të pezulluara sipas aktit normativ, afatet për ngritje padish dhe depozitim ankimesh, si dhe çështjet jo të ngutshme civile dhe administrative. Për të shmangur fluksin e palëve, avokatët nuk lejohen më në holdin e gjykatës, por të rriten në hyrjen kryesore nga policia ose sekretaria gjyqësore. Nuk na lejon gjykata ka dhënë urdhër për mos më fut. Si po procedohet? Vetëm për masa sigurie dhe për gjyqet që janë në burgje. Avokate, ju keni gjyqje themeti? Po, kam seancë paraprake. Jo gjithë. Dhe ju kanë njoftuar do zhvillohet? Jo, akoma po presim për njoftimin të Kushtet cilat janë për zhvilluar procesin? Me dorashka, mask, që të lejomi të futemi brenda. Ka ndryshuar, me thënë drejtën, sepse këtu tash i përfuten me rrallë, me doreza, me maska, me siç e shikoni dhe në përkoridor. Qëndrojnë më avokatët në hol dhe publik? Nuk ka njerëz, jo nuk ka, nuk ishte asnjë lloj njeriu në korridore. Jam i qartë se cilat procese pak a shumë zhvillohen, sepse kam dhënë disa njoftime edhe pak kontradiktore njëra me tjetrën. Por sipas njoftimit të fundit të zhvillohen vetëm ato që janë maset e nevojshme për të zhvilluar, që ju kanë afatet, që janë të çështjet penale, masat e sigurimit, ndonjë çështje civile që ka afat ose penale, po jo të gjitha nuk është e hapur total për të gjitha. Kishim një proces normal të medit, gjyq të medit. U zhvillua? U zhvillua procesi, kundrejt gjithë rregullave të parashikuara në rastin e Covidit, në kushte normale.
Ndërkohë ju jeni informuar se cilat procese do zhvillohen dhe cilat jo? Vetëm procese që konsiderohen ngutshme nga ana e gjykatës. Ndërkohë shumica e seancave në gjykatën kundër krimit të organizuar u shtyn, pasi nuk u vlerësuan si të ngutshme dhe urgjente. Ndërkaq me rihapjen e pjesëshme të gjyqësorit, edhe prokurori i përgjithshëm Olsian Çela udhëzoi prokurorët që të caktojnë çështjet prioritare, sipas masave, arrest me burg, arrest me shtëpi dhe afatet përkatëse. Një grup shqiptar është dënuar në burgun e Patras në Greqi, po zhvilloi një protest pasi ata thonë se çështjet e tyre nuk po kalojnë apel dhe kjo jo për shkak të pandemisë. Ata madje thonë se nëse nuk do të ketë zgjidhje në 4 muaj, do të nisin dhe grevën e urisë. Një grup shqiptar është dënuar në burgun e Patras në Greqi, kanë shkruar në Tira Porton në Top Channel, ku tregojnë se po zhvillon një protest pasi sipas tyre. Ata janë dënuar më shumë se sa e parashikon kodi penal grek për veprat penale që ata kanë kryer. Ata thonë që janë dënuar në shkallët e para të gjyqësorit grek, por nuk po zhvillohen seanca në apel, nisur edhe nga pezullimi i proceseve për shkak të pandemisë. Keni 3 ditë që protestoni dhe nuk bëni asnjë punë në burg, më thatë. Logjike. Arsye? Në momentin që ata në kanë ngarkuar, nuk bëjmë burg. Nuk kemi asnjë metër të ndihmoj. Qeveria greke nuk ka fonde, në rrugën më shiftë fatit, konsulata shtetit shqiptar në përgjigje, që shune determinist, detyrohen fjalë të ri që të dëgjojë zëri më tutje. Ta dëgjojë familja e ros, pia e ron, ta dëgjojë të tërë. Saktësisht çfarë kërkoni ju? Saktësisht kërkojmë që ligjet e rregulla që janë të bëjnë apelet, janë të detyruara, ata po bëjnë gjigje fulli njerëz në burg. Apele nuk po bëjnë, të bëhet apeli. Që të ikë çdo njeri shpinën e tij, apo ne kam bërë burgun. E kam gjerë burgun tim. Sa kohë ke qenë në burg aty në Patra? Tani jam 4 vjet e gjysmë, isha edhe 6 më përpara. Sa herë në këto 4 vite e gjys keni dalë në apel, keni bërë kërkesë që dilni në apel? Në apel, unë kam tani në maj, kam 3 gjykata që kam për në apel, i kam të 3 tani janë në maj, dhe nuk bën. Kam vajtur 2-3 herë tjera, më kanë dhënë shtytje. Atëherë nuk bën për shkak të situatës së koronavirusit apo jo? Jo, koronavirusi tani doli këto në maj po para 6 muaj, para 8 muaj kishim të tjera na jepnin në Napoli shtytje. Ndërsa i dënuari i tretë del me maskë në lidhjen Skype nga burgu i Patras. Sa ditë do të vazhdoni protestën? Nëse qeveria greke nuk bën ato që sa vetë nuk i realizon të bëjë realitet, nga data 27 deri në datë 4 maj do fillon grevurie, dhe nga data 4 maj deri në datë 11 maj do fillojmë grevë të plot as ujë, as çaj, as kafe. Deri tani kemi biseduar dhe kemi vënë një rregull që mund të shkruajmë kafe, sheqer, ujë, çaj, gjërat që pijem, që mund të mbahemi gjallë. Një familje që 13 vjet më parë zbriti në bathore nga fshatrat e thella të Pukës, po jeton në varfëri pasi 4 pjesëtarët e saj të ardhur të vetëm kanë ndihmën ekonomike, pjesa më e madhe së cilës shkon për të paguar dritat dhe energjinë. Le të ndjekim Rudina Muçën. Ndodhem në zonën e bathores pranë bashkisë Kamzës. Sot do të tregojmë historinë e familjes Huli. Kjo familje në vitin 2007 erdhi nga fshatrat e thellë të Pukës për një jetë më të mirë këtu. Por fatkeqësisht u përballën me vështirësi të cilat nuk i kishin imagjinuar. Kam punuar në lavash 12 vjet. Me të lekë që kursym, bona i qik shpi, edhe atë më shembi tërmeti. Përse nuk punon më në lavash? Tërë nuk mundem dhe se vuaj nga nervë shetik, hedhet fiskale edhe varrishet. Familia Huli jeton vetëm me 54.000 lekë të vjetra në muaj që i përfiton nga ndihma ekonomike. Me këtë shumë parash, ata duhet të paguajnë dritat, ujin, si dhe duhet të ushqehen. Me një llogaritje të thjeshtë, kjo familje prej 4 antarësh nuk duhet të harxojë më shumë se 1.700 lekë në ditë. Dhe si menaxhon këto parat? Me këto parat ne në rreth panier paguajmë dritat. Sa energji elektrike paguan muaj? 17.000, 18.000 na shkon. Uj? Ujtin e kemi 12.000, kemi afër ofej. Ujtin 12.000 lekë, po na patëm me sjell sahatin nuk na sollën, bleje vetë.
Kurse ne ndihmë ekonomike kryeministri pa thënë që jepet falas. Pra 29.000 lekë ti paguan vetëm këto fatura. Po, janë 30.000 lekë, gjysma e asaj. Mos ani ngelet një thesë na i vaja, na i makarona, na i sheqer, s'ngelet as diçka tjetër. Si po i bëni detyrat, si e ndiqni mësimin, më tregoni pak. Morëm tezës telefonin dhe e shohim, na fut me numrin e tezës në grupin e klasës dhe bëjmë detyrat. Në pamundësi të një telefoni kur tezja ka qenë e zënë, si e keni bërë për të ndjekur mësimet? I kemi bërë më mrapa. I kemi thonë zhysh, kena pas një arsye, si kena bërë detyrat, do t'i qojmë më mrapa. Ndërkohë si po ju duket mësimi online? Mirë, po më mirë është kur jemi në shkollë aty sepse e kuptojmë më mirë mësimin. Ju i bëni apel ndokujt për ndihmë që t'ju ndihmoj sadopak? Unë i apeloj gjithë Shqipërisë që të na ndihmojë familjen tonë dhe familjet e tjera që janë në nevojë. Në vazhdim të këtij edicioni ndër tjera do të ndiqni nëse nuk do të ishim në kohë pandemie, qyteti Prizrenit nuk do të ishte i heshtur pa njerëz në këto ditë para të Ramazanit. Hoxha i fton besimtarët fali namazin, por jo në xhami, ndërkohë atyre që agjërojnë u mungojnë të ftuarit për iftar. Edhe pse kanë kaluar 5 javë që kur ka nisur pandemia në mbar botën, njerëzit vijojnë të bëjnë pyetje nga më të çuditshmet për të mbrojtur nga COVID-19. Ekspertët e shëndetit publik thonë se shqetësim për njerëzit janë edhe veprimet më të thjeshta. Shënoi.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Shënoi.tv, të parët për shqiptarët. Në një nga hotelet e Pogradecit, ku janë karantinuar ata që kanë mbritur nga Greqia dhe Maqedonia e Veriut, sot u protestua. Emigrantët thonë se nuk përballojnë dot shpenzimet e izolimit për 2 javë. Le të ndjekim sërish Doriela Çulën. Emigrantët e karantinuar në këtë hotel buzliqenit të Pogradecit protestuan pasi nuk mund të përballojnë kostot e qëndrimit të tyre. 79 persona të ardhur përmes Kapshticës dhe Qafthanës, po qëndrojnë këtu dhe u duhet të paguajnë 25.000 lekë të vjetra për çdo ditë qëndrimi, por ata deklarojnë se kanë të vështirë për ballimin e kostove. Ju tjerët a keni mundësi të paguani? Jo, kush ka? Asnjë nuk ka Nuk paguajmë hotelin me pak llafe. Mua me erdhi, pagova 10.000 lekë taksimin, 5.000 lekë taj pagova që ma thonë nga shtëpia bukën. Qarë të paguam, qarë hoteli do të tash? 25.000. Sa lekë duhet të paguani në ditë? Ti nuk të thot njëri këtu, unë paguaj se unë ka marra pasatën sedarik e më ka tenë hotelin e ka shteti. Mi asë një lloj kushti. Edhe këto hotelet në kam thënë që dhe i paguajnë vetë. Këtu në thonë, s'kemi, nuk kemi mundësi. Po. Çdo person që hyn përmes këtyre pikave kufitare nënshkruan një marrëveshje për të përballuar vetë shpenzimet e qëndrimit në hotel, në të kundërt nuk mund të kaloj kufirin. E pavarësisht se këtë e shohin si të vetmen mundësi kalimi, emigrantët e karantinuar në 5 hotele të Korçës e Pogradecit vazhdimisht kanë apeluar për lehtësimin e kostove të tyre nga qeveria. Në hotelet e Golemit, ku janë izoluar të riadhesuarit nga jashtë, duket se nuk ka ankesa, madje njëri prej të kthyerve u i qelloi që të festojë edhe ditëlindje në karantinë. Le të ndjekim Kristi Gong. Të riadhesuarit nuk kanë mundur të vetë izolohen për 14 ditë në shtëpitë e tyre, por do të duhet të qëndrojnë në një nga hotelet e zonës së Golemit. Ata kurse si nuk lejohet të dalin jashtë dhomës së hotelit, por ne kemi gjetur një mënyrë tjetër të realizojmë një intervistë me zotin Genti. E përshëndesim nga balkoni. Përshëndetje, Kristi. Ne nuk mund të takojmë për shkak të situatës, por mund të thoni se si po e përjetoni këtë karantinë jo në shtëpi? Nuk e di, ndoshta me kushtet që kaluam në Itali, jemi më të qetë sepse kemi hyrë në tokë shqiptare, se atje kemi kaluar më shumë një traumë nga mbyllja e kufive, sepse lanë fëmijët e vegjël në shtëpi. Në Itali kanë qenë në Rovereto. Kemi po gati 700 kilometra për të kapur avionin, që erdhëm këtu. Nga që kisha po 40 ditë karantinë në Itali, këtu kisha frikë edhe stafin. Tani më qetë gjërat, me që ne kemi një javë këtu, edhe s'ka patur asnjë rast, asnjë problem. Genti, a keni frikë ju? Keni kontakt me personat e tjerë që janë riadhesuar gjithashtu?
Jo, sepse nuk na lejo të dalim nga dhoma, nuk kemi kontakt me asnjë. Çdo shërbim e marrim këtu, kështu që nuk kemi pse dalim. Kam firmosur në fund fare, por që pranoj kushtet e karantinës, që të rri 14 ditë i izoluar, nuk do dal nga dhoma, na dha një numër telefoni, po të kontaktuar nëse do kemi probleme apo jo. Po kushtet si janë aty? Kushtet faktikisht janë të mira, por çmimi që kemi paguar, domethënë është dhe ushqimi është mendoj se është mjaftueshëm, ne kemi ardhur në kushte shumë të vështira, ndërsa stafi në hotel na kanë pritur me buzëqeshje. Genti si ishte të festojë ditëlindjen i vetëm në karantinë, me komshinët e panjohur? Më dhimbte fakti se isha larg fëmijëve, po ky ishte ligji i luftës, kjo na zure edhe kështu do ta festoshim. Përderisa nuk mund dalësh, një ditë normale ishte për mua. Vetëm një shishe verë të hapur këtu, asgjë tjetër. Mirupafshim. Mirupafshim. Shpresojmë të kaloj sa më shpejt. Faleminderit. Hotelet janë hapur, por nuk lejohet të shkosh në plazh. Kreu i operatorëve turistik të Jugut i kërkon qeverisë që të hapë plazhet. Hotelet në Vlorë janë hapur, por nuk ka frekuentues. Si që shikoni, është totalisht bosh, efekti pandemisë. Jemi munduar të bëjmë në një të vogël, funksionon vetëm catering, nuk është se 85% punojnësve të restorantit unë i kam të hequr nga lista e pagave. Nuk e dim nëse kur do filloj, si do filloj, çfarë masash duhet të merren, dim që duhet të respektohet paktën largësia, masat e higjienës, maska, doreza, dezinfektant. Hotelet janë hapur, por plazhet jo, ndaj kreu i operatorëve turistik të Jugut Vasil Bedini, në emër të bizneseve kërkon hapin tjetër nga qeveria. Por jemi të çudia tani që janë hapur hotelet, po s'lejon njerëzit në plazh. Kështu që kërkesa jonë e radhës është që të ketë një koordinim, në rast se do t'i mbajmë hotelet hapur, atëherë duhet të kemi dhe shërbimet e tjera që ne ofrojmë gjatë vizës biletare nga Vlora deri në Sarandë. Patjetër duke ju përmbajtur të gjitha masave apo udhëzimeve që kemi marrë nga Ministria e Shëndetësisë. Por nuk duhet të jemi te pjesa që të bëjmë një sot edhe të bëjmë pjesën tjetër mbas 2 javësh, sepse është kohë që bëjmë të parën. Mos frekuentimi i hoteleve dhe restoranteve të tyre lë pa punë edhe peshkatarët. Nëse ai nuk e tërheq peshun, jemi detyruar që ta anullojmë punën, të rrimë në shtëpi. Se s'kemi ku të shkojmë. Puna është e lidhur direkt me restorantin. Sa për prenotimet, ato vërtet janë anuluar në pjesën dërmuese të tyre, por sipas kreut të operatorëve turistik të Jugut, interesi për Shqipërinë mbetet i madh. Pyetja e parë tyre është që kur do të hapet Shqipëria. Ne kemi një shans, kemi një interes nga ana e tyre, ata që merren me këtë pjesë duhet ta dinë që agjencitë e huaja e kanë filluar pronontimin për qytetarët e vet në shtete të ndryshme të Europës, duke marrë parapagime apo duke marrë keste mojore. Në Bregdetin e Durrësit, bizneset po bëhen gati për nisjen e sezonit, ndërsa tregojnë se po marrin masat për të ruajtur distancën. Për ta do të ishte ideale që në kushtet ku jemi të kishte edhe turist nga jashtë vendit. Le të ndjekim Vali Qyrfyçin. Me ngrohjen e motit, të gjithë pyesin se si do të bëjmë plazh këtë vit. Këtu, në plazhin e madh të Durrësit, strukturat hoteliere kanë nisur përgatitjet e tyre. Katerina Quka, një nga menaxherët e këtyre strukturave, do të na tregojë se çfarë propozon biznesi turistik ku ajo punon në lidhje me këtë sezon të pazakontë. Po situata me Covid-19 na ka imponuar dhe disa masa të tjera shtesë, jo vetëm në kuadër të higjienës, por edhe të distancimit social. Në këtë kuadër do të thoja që çadra do të jenë vendosur minimumi me një largësi 3 metra njëra nga tjetra në të gjitha drejtimet. Besoj se njerëzit do të kenë mjaftueshëm largësi për të qenë më të pa ekspozuar ndaj njëri tjetrit. Po distanca mes çadrave sa është? 1,60. Po në lidhje me futjen në plazh dhe përdorimin e pishinës, si do të veprohet? Masat që do marrim të paktën për pishinën, përveç analizave ditore që ne bëjmë gjithmonë për matjen e nivelit të klorit dhe të pastërtisë, mendojmë që të vendosim të afishojmë një rregullore ku klientët do të jenë të njoftuar që duhet bëjnë dush me ujë dhe sapu para se të përdorin këto ambiente të përbashkëta. Po hyrja në det si do bëhet? Për këtë, të thënë drejtën, nuk kemi menduar, kjo edhe për shkak se jo vetëm klientët tanë do kenë akses në det, mund të kenë edhe njerëz të tjerë, kjo mbetet pak pastaj edhe në
ndërgjegjen e gjithë secilit për të ruajtur këto distanca të cilat imponohen nga kjo situatë e vështirë në të cilën ndodhemi. Ju po synoni edhe tregun e vendeve të cilat nuk janë prekur nga COVID-19. Këtë vit po synojmë më shumë klientelën brenda për brenda vendit, por gjithashtu dhe të paktën vendet e rajonit, vendet fshinja të rajonit, siç janë Kosova, nga ku ne kemi pasur gjithmonë klient, në fakt edhe Maqedonia. Ky sezon nuk do të jetë fort i zakontë dhe do të shkaktojë edhe rënje, le të themi, të kapaciteteve biznesit. Se ne do të punojmë me gjysmën e kapacitetit, le të themi, si të pjesës së plazhit, të pishinës, edhe të barit edhe të restorantit. Gjithashtu edhe në restorant dhe në bar tavolinat do të kenë një largësi minimumi 3 metra njëra nga tjetra. Kështu që kjo do të ndikojë vetvetiu në uljen e numrit të klientëve të cilët presim këtë vit. Në lidhje me masa të tjera që janë marrë në kuadër të sezonit, në gjatë gjithë orarit të punës me maska dhe me doreza gjatë gjithë kohës kur shërbejnë, gjithashtu edhe për klientët do të mundsojmë që gjatë check-init në recepcion të jenë të pajisur me maska dhe me doreza në mënyrë që të paktën kur të përdorin ambientet e përbashkëta të krijojmë një farë sigurie si për klientët e tjerë ashtu edhe për të mbrojmë stafin tonë. Nëse nuk do të ishim në kohë pandemie, qyteti Prizrenit nuk do të ishte i heshtur pa njerëz në këto ditë para të Ramazanit. Hoxha i thon besimtarët falin namazin, por jo në xhami, ndërkohë atyre që agjërojnë u mungojnë të ftuarit për iftar. Le të ndjekim Alberta Ashanin. Kaldrëmi i Prizrenit zortse mund të shihej në kohë Ramazani nga numri i madh i njerëzve, por soda te ka mbuluar bari. Në qytetin e minareve, perëndimi i diellit nuk sjell si më parë burrat në rrugë që me tëpsia në duar, nxitonin drejt sofrës së iftarit për t'i servuar pitajkat e nxehta. Megjithatë, Fatmir Morina, derisa pret thirrjen e ezanit, tregon se qëndrimi brenda po bën që të përkushtohet më tepër në ritët fetare. Por Morina po e ndjen mungesën e musafirit në sofër. Është një atmosferë e zymt. Mirë po, ne duhet të tregohemi kujdesshëm që ta ruajmë shëndetin tonë në rrugë fort, e pastaj edhe të familjes dhe që kështu të presim në Ramazanin tjetër dhe të kthehet ajo atmosferë në të cilën sërish do të ftojmë dhe do të jemi të ftuar nga familjarët tonë për ta vazhdojmë atë traditën tonë të cilën e kemi pasur. E teksa nata mbulon qytetin, dëgjohet vetëm zhurma e lumbardhit. E hoxha i xhamisë Sinan Pasha me rrugën për t'i ftuar besimtarët në faljen e namazit, por jo më në xhami. Allahu Akbar, Për mu, si një tjere si ezanit apo si një hoq, është kogja vështirë të vish në xhami dhe t'i hapësh dyrë të xhamis dhe më pas t'jo mbyllish të tjerëve. Pasi që ne i jetojmë me xhamatin si të ishim një familje. Albiukët po e shesin një mundësi më të mirë në lidhjen e muslimanit vetëm me Zotin. Kur në çdo sprovë mund të ketë edhe mirësi në ato. Se çdo herë ndoshta ne kemi qenë të grumbulluar në xhami, por ndoshta kemi ardhur për hatër dikujt. Por sot mund të mbyllemi në një dhomë mes 4 murave dhe të jemi të vetëm me krijuesin tonë. Dhe t'i çajmë hallet ai që i din se çfarë na ka ndodhur neve këtë botë. Pas faljes së namazit, më nuk ka çaj e kafe buz Shadrvanit, freskia të cilit përkthel fytyrat e njerëzve që me të qeshura i japin frym Prizrenit. Alberta Ashani, Top Channel, Prizren. Shifra e vdekjeve të kësaj të hënë në Britani është 360 me ulta prej një muaj, thot korespondenti në Londër Arben Manaj. Arben, të përshëndesa, mendon se është i njëjti fenomen që ndodh me shifrat që raportohen më të ulta të dielën dhe të hënën? Kokëforësisht është i njëjti model i lirë gjatë 5-6 javëve të fundit, ndoshta duhet pritur nëse kjo shifër do të ndryshojë nga nesër dhe deri në fund të javës, dhe ajo pastaj do të shikojë nëse vërtet kemi ulje të ritmit të vdekshmërisë, ndërkohë që numri total ka mbritur mbi 21.000 veta aktualisht. Ndërkohë në 2 njoftime të fundit nga mbledhja fundit ose konferenca e shtypit nga Downing Street, ministri britanik i shëndetësisë praktikisht
njoftoj një paket për 60 sterlinash për të gjithë punonësit e shëndetësisë dhe ata të kujdesit shëndetësor në shtëpitë e të moshuarve që kanë humbur jetën, por t'u dhënë familjeve të tyre. Mbetet të shihet nëse kjo është një paraprit për proceset e mundshme të ardhshme gjyqësore ndaj qeverisë apo shërbimit shëndetësor. Kjo mbetet të shihet, ndërkohë që nesër ditën e martë në orën 11 britanikët do të mbajnë 1 minutë heshtje për praktikisht 98 punonësit e shëndetësisë, mjek dhe infermier që kanë humbur jetën, që është një shifër faktikisht sa dyfishi që dha zëvendës ministri i shëndetësisë vetëm ditën e premte. Arben, me ardhjen e Boris Johnsonit në kryet punëve të qeverisë, sa janë gjasat që të ketë një relaksim apo një modifikim të masave shtrënguese? Ilir, në kushtet kur ekonomia është në gjendje kome të induktuar artificialisht apo kur ka një lloj lodhje nga letargjia kombëtare, arritja një ekuilibri, do të thonë për masat dhe kohën e marrjes tyre është një sfidë e vështirë. Por duke qenë se Britania e Madhe ndodhet tashmë në një maraton dhe jo në sprint ndaj kësaj lufte e pa bërë orakullin, mund të dekriptohet që qeveria britanike tashmë ardhen dhe në krye të Boris Johnson mundet ndoshta brenda kësaj jave ose në ditën vazhdim në mos të ketë lehtësime të mëdha, të ketë paktën modifikime të saj. Është e qartë që britanikët do duhet të mësohen të bashkëjetojnë, pra të gjejnë një normalitet të ri me koronavirusin, dhe britanikët e shohin, pra dhe qeveria dhe specialistët, se distancimi social mbetet kyçi, pra na kërkohet jemi si ato kartat moderne të bankave, contactless. Arvend, falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Grekët presin lehtësimin e masave, ndërsa dritë jeshile pritet dhe për punëtorët shqiptar sezonal. Detaj do të na i sjell tani Aleksandër Marku. Aleksandër, përshëndes. Përshëndetje Ilir nga Selaniku. Përsëri bilanci i ditës së sotme vazhdon thuajse në të njëjtat nivele. Kemi 2 humbje jete në total 136, 17 raste të reja, gjithsej pra 2534, 43 persona vazhdojnë të trajtohen në dhomat e terapisë intensive, ndërsa janë kryer më shumë se 69.000 teste për gjithë popullsinë. Gjithë grekët tani presin ditën e nesërme, dita kur kryeministri Mitsotakis në një mesazh televiziv do të nënçojë zbutjen e masave në një periudhë kohore prej 45 ditësh. Pas ti do të dalin përsëri në një konferencë rreth 6 me 7 ministra përkatës për të dhënë më tepër hollësitë se si do të veprohet në çdo sektor, si sektori për shembull i edukimit, janë hapja e shkollave në fillim me maturantët dhe më pas klaset e tjera më të ulta. Sektori shërbimit publik, sepse siç dihet në metro, në për autobusa, do të ketë rregulla të reja, do të jenë kushte të reja, padyshim atë që thonë specialistët është që maska duhet të jetë detyrueshme, sidomos në vendet e mbyllura siç janë mjetet e shërbimit urban apo kudo në administratën shtetërore dhe në dyqanet e vogla, pra do të ketë një specifik për çdo gjë, sepse siç dihet jeta pas koronavirusit do të jetë krejtësisht ndryshe derisa të gjendet vaksina. Sa i përket çështjes së punëtorëve sezonal shqiptar, kanë bërë përsëri thirrje të gjithë fermerët e Greqisë së Veriut ndaj ministrit të bujqësisë. Ai ka thënë po në parë, duke shpjeguar se është rënë dakord me palën shqiptare në parim, pritet një po e dytë nga Komisioni i specialistëve të epidemiologjisë, të cilët do të thonë se si do të kryhet hyrja e 7.000 të paktën punëtorëve sezonal nga Shqipëria. Thuhet se ka një plan, do të vinë të gjithë me autobusa në dogana, do t'ju bëhet në fillim një test aty, më pas do të shkojnë dhe do t'ju bëhen përsëri një teste të tjera mjekësore në spitalet e Verjes dhe të Nausas, dhe derisa të dalin rezultatet e këtyre 2 testeve do t'jenë në kampet e pritjes. Këto janë disa nga hollësitë për punëtorët sezonal, pritet pra në orët e ardhshme, në mos deri në fund të javës, sepse gjendja është shumë kritike dhe bujqësia nuk pret, si thonë fermerët grek. Ilir. Aleksandër, të falenderoj. Në Itali rinisi prodhimi makaronave tradicionale, por për biznesin humbjet janë shumë të mëdha. Të famshëm për makaronat e tyre tradicionale, prodhuesit në Gragnano të Italis po i rikthejnë dal nga dal aktivitetit të tyre të ndërprerë prej koronavirusit.
Shumë klientë përfshirë dhe jashtë kufive janë ulluan porosit për shkak të pandemisë dhe ne e gjetëm veten dhe depot plot dhe pagesa të pashlyera, tha Antonino Mocchia, që punon në biznesin familjar La Fabbrica della Pasta. La produzione è ripresa, ma è ripresa a metà, a rilento. Prodhimi ka filluar, por vetëm me 50% të kapacitetit. Puna po ecën mjaft ngadalë, prandaj nuk ka shumë njerëz këtu. Kemi lënë vetëm 3 persona në turn. Dëmi në fakt është mjaft i madh. Unë besoj se tani do të fillojmë të ndjejmë vërtet pasojat e kësaj situate, sepse për një muaj ti mund të menaxhosh edhe stoqet që ke, por periudhën më të vështirë them se e kemi përpara nesh. Mocchia pret që humbjet e këtij viti të shkojnë në 40% dhe kjo në rastin më të mirë kur nuk do të ketë sipas tij zhvillime të tjera negative. Edhe pse kanë kaluar 5 javë që kur ka nisur pandemia në mbar botën, njerëzit vijojnë të bëjnë pyetje nga më të çuditshmet për të mbrojtur nga Covid-19. Ekspertët e shëndetit publik thonë se shqetësim për njerëzit janë edhe veprimet më të thjeshta. Nëse jeni një nga ata që keni frikë se me çdo veprim që bëni mund të sillni në shtëpi koronavirusin, ekspertët këshillojnë të mos shqetësohemi, thjesht të lajmë duart rregullisht. Ekspertët e shëndetit publik thonë se në këtë periudhë të pazakontë njerëzit shqetësohen edhe për veprimet më të rëndomta. Dr. Stephen Morse thot për Zërin e Amerikës se përgjigja ndaj shumicës së pyetjeve, për shembull, nëse mund të infektohesh nga rrobat e infektuara, nga ushqimet që ke bler, nga kutitë e kartonit që vijnë me postë, nga zarfa të tjera e si këto, është mos u shqetëso. Kur kam veshur një xhakovend të lehtë, e heq e var në dollap dhe pas pak ditësh mund ta vesh përsëri. Kur vi në shtëpi, laj duart, laj fytyrën. Unë jam mikrobiolog, jam pak i fiksuar pas këtyre praktikave. Dr. Vicent Racaniello thot se edhe kur lëviz me transport publik, nuk e shet të domosdoshme të laj rrobat që kishte veshur. Varet sa njerëz ka në vagonin e metros. Nëse është plot me njerëz, ndoshta duhet të lash rrobat, por nëse ka pak njerëz, askush nuk është afër teje, nuk ka nevojë. Specialisti shton se edhe në këto kushte epidemie mund të vraposh në mjedise të hapura pa maskë, me kusht që t'jesh 2 metra larg të tjerëve. Për sa u përket këpucëve, është mirë t'i lësh në hyrje të shtëpisë dhe nuk ka nevojë t'i spërkatësh me dezinfektant. Virusi nuk do të ngrihet të fluturojë, thon ekspertët. Kur zëvend në një objekt ai nuk lëviz. Nëse prek lidhset e këpucëve, edhe ato mund të jenë të infektuara. Laj duart menjëherë. Në kushtet kur shumë familje i marrin furnizimin të nevojshme me postë apo me korrier, ekspertët rekomandojnë riciklimin ose hedhjen në plera të paketimit prej kartoni dhe më pas larjen e duarve, ndërkohë celulari mund pastrohet me një fshirëse me dezinfektant. Tom Hanks jep gjak për të ndihmuar shkencëtarët në gjetjen e vaksinës. Aktori që u shërua nga Covid-19 ka gjetur dhe emrin Hanksin. Pasi u sëmurën dhe u shëruan, Tom Hanks dhe bashkëshortja Rita Wilson kanë vendosur të dhurojnë gjakun për të ndihmuar kështu shkencëtarët që të gjejnë një vaksinë kundër Covid-19, për të cilën aktori ka gati edhe një emër, Hanksin. Këtë e ka treguar vetë çifti. Unë dhe Rita tani jemi mirë, madje shumë mirë, ka thënë ylli i Forrest Gump, që kishte zbuluar se ishte pozitiv me koronavirusin ndërsa ndodhej në Australi, për një film biografik të Elvis Presleyt. Ndaj edhe menduam, po tani çfarë të bëjmë? A ka diçka që mund të bëjmë për të ndihmuar të tjerët? E dolëm në përfundimin se kemi në qarkullim antitrupet e virusit. Ndaj u ofruam të dhuronim gjakun ton. Kur u kthyen në Los Angeles në fund të marsit, bashkëshortët Hanks u izoluan dhe tani janë shëruar nga Covid-19, por nuk e patën të lehtë mbi të gjitha Rita. Kishim simptoma të ngjashme me gripin, ka shpjeguar Hanks. Dhe bashkëshortja ime ishte pak më rënd pasi kishte temperaturë shumë të lartë. Dhe përthuajse 3 javë nuk mundej të ndjente shijen e ushqimit. Sidoqoftë kemi qëndruar të izoluar në mënyrë që askush tjetër të mos e merrte virusin. Pasi frika kaloi, tani është rradha e shpresës për të gjetur sa më shpejt një vaksinë për Covid-19. Dhe nëse gjaku i Hanks dhe bashkëshortes do të kontribuonte për këtë, atëherë aktori nuk ka asnjë dyshim. Vaksina duhet të mbante emrin e tij. Po them lart e poshtë se nëse antitrupat tanë do të funksiononin, do doja që vaksina të quaj Hanksin, ka thënë Hanks. Pak ditë më parë, aktori i vlerësuar edhe me Oscar, kishte bërë lajm pasi i u përgjigj letrës së një fëmijë australian që i tregonte se ishte viktimë e bullizmit në shkollë për shkak të emrit të tij Corona. Pasi mësoi historinë, Hanks i kishte dërguar një mesazh, duke e shoqëruar me makinën e tij të preferuar të shkrimit, Corona. Gjermania ka shtuar përdorimin e robotëve në industri për faktin e thjeshtë se ata janë imun ndaj koronavirusit. Përdorimi i robotëve në industri ka qenë një temë mjaft e debatuar. Shumë veti trëmben humbjes së vendit të punës, por tani në krizën e koronavirusit po dalin në pa avantazhet e automatizimit.
që në fillim duhet thënë se robotët janë natyrisht të imunizuar ndaj viruseve dhe proceset e automatizimit ndihmojnë për të mbajtur prodhimin në lëvizje, thot Patrik Schwarzkopf nga shoqata gjermane e prodhimit të makinerive dhe pajisjeve i cituar nga Deutsche Welle. Por ai shton megjithatë se nuk mund të hiqet dorë nga njeriu në fabrika dhe kjo kështu do të mbetet. Edhe Suzane Biller, sekretare e përgjithshme e shoqatës ndërkombëtare të industrisë së robotikës, shet të njëjtin avantazh. Robotët sipas saj japin kontribut që të minimizohet personeli i kërkuar në repartet e prodhimit. Aktualisht personeli ndahet në turne të caktuara që të mos ketë takime të drejtë për drejta. Prej vitesh robotët kanë pasur një problem të imazhit. Ata shiheshin si simboli i largimit të njeriut nga bota e punës. Megjithatë së fundi duket nuk ka më raportime për rezerva të tilla. Biller thekson se rezervat ndaj robotëve i përkasin së shkuarës dhe se pranueshmëria është bërë më e madhe. Ata sipas saj nuk shihen më si konkurrent, por si mbështetje. Jetona Koqibelli ishte në studion e artistit Ermir Grezda, i cili nuk është ndarë asnjë moment nga puna. Kur ne shkojmë në studio, mëson atë vetë mbylljen artistike që hynë në procesin e vizatimit, kompleton të gjithë kompozicionet që ka ajo, dhe fillon pikturimin. Në momentet që ke modelin, vazhdon atë procesin për konkretizimin pjesës më kryesore të tablos. E ne zakonisht të rjeta na shkon pothuajse domethënë në studio. Ec me atë bindjen time që jeta është një proces. Dhe nuk më kanë shqetësuar të gjitha këto problematika që kam respektuar atë minimalen e që është udhëzimi kryesor, kontaktet me njerëz dhe vende pa vend, si thonë, por duke hyrë në studio i harron të gjitha sepse të rrëmben procesi i punës. Këto 3 ditë e fundit bëra një moment të vajzës që po lexonte dhe e kishte zëngjumi dhe e nxora në Facebook e në Instagram. Gjatë gjithë këtij muaji unë kam punuar 1-2 nga këto punë që kisha lënë pothuajse në proces dhe me riardhjen e pranverës fillon edhe ne rigjallërohemi në procesin edhe jetësor dhe atë që është tabloja që e ka lënë. Shumë njerëz po diskutojnë që kanë humbur punën, duhet mendojnë për ide të reja dhe për gjëra të reja për të rigjeneruar pasi kjo periudhë krize të kaloj. Po për një artist kush është vështirësia më e madhe sipas jush? Duke parë në këto ditë që kemi qëndruar më shumë se sa duhet në televizionet e ndryshme, gjermanët kanë një praktikë që e kanë hedhur në dinamik që shumica e njerëzve të merren në kohë të lirë me pikturë, është një pastrim shpirtëror që ka arti ose muzika. Dhe mund të gjitha këto dek, nëse merresh ti me to, gjen një paqe me vetveten në këtë situatë që është kështu. Në javët e karantinës nuk kemi patur vetëm izolim, stres dhe ankth, ka patur dhe video dhe foto që edhe na kanë argëtuar, se cilat janë që na kanë kthyer humorin, ai tregon Juli Ristani. Një ndër gjërat e mira të karantinës janë fotot dhe videot. Celularët tanë janë plot me video dhe foto, të cilat na kanë dërguar apo ua kemi dërguar miqve dhe shokëve tanë, të mbushura plot argëtim dhe fantazi, që na kanë bërë të qeshim dhe të harrojmë për pak çaste situatën ku ne ndodhemi. Kush më ka ngel në mendje? Një çift që ishin duke gatuar më shumë gatuante burrin në shtëpi. Më mirë që i lanë në karantinë brenda, t'i japin më shumë rëndësi familjes, pasi familja nuk e shikoni fare. Iknin gjithkohës në punë dhe familja ishte pas dore gjithmonë. Chiude, ma che stai dicendo? Non mi non si capisce quello che ha, capo cosa sono piedi. Chiude, e fate vedere, non ci vede, va, chiude. Pa humor s'ka jetë, humorit mban gjallë.
Kur s'ka humor, janë gjithë të rivar, e gati më uzon për çfarë do lloj fjali, çfarë do lloj gjesi. Kurse kur e merr një çik me humor, me kështu, çdo gjë zbutet e kalon mirë. Po për çesha ka bërë, për problemi është kemi sa bëjmë, të detyruar të dëgjojmë të shikojmë. Zoti që na dha shëndet, dalin punojmë bëjmë ndonjë lekë, për keq për lekët e fundit. Batu ne vajemi jo. Normale që do qesim, se sikur zoti s'kemi se të qajim. Do ta kalojmë me të qeshur, se rrugë tjetër nuk kemi. E rrinte gruaja burrin. I thosh, la jenet nuk i la, i thosh. Bëj supën, bëj drekën jo, shi qimenton jo. Haj bëjmë seks jo, edhe ajo, bam, bam. Arsia ndaj këtyre fotove dhe videove humoristike. Sapo na mbërri një material në celular, mezi presim që ta hapim dhe mendojmë po këtë herë çfarë kanë shpikur, ku ka vajtur mendja. Dhe pasi qeshim e shpërndajmë atë tek miqt dhe shokët tanë që të qeshim së bashku. Në fund të fundit kjo është natyra njerëzore. Gjen të bukurën humoristiken edhe në situatat më surreale. Për Top Channel nga Tirana, Juli Ristani. Ishte gjithçka për këtë edicion, ju falenderoj që na ndoqët. Mirupafshim.